hidrovori Hamallës. Patronazhistët i kishin vjedhur 3 pompa të fuqishme, mira litra ujë në sekond. Zhdukur të trija. Vjedh pompat, vjedh motorat. Mirnin rrogat. Dhe paftërsisht. Gjersot, asnjëri s'është bërë përgjegjës, por njëri që të kujton njerëzit primitiv me qëllimet e veta, dhe nuk është primitiv, fajson të qytetarët se kanë hedhë letra dhe plastika në kanalet. Ndërkohë, nga taksat e tyre, janë marrë 40 milion euro për pastrimin e kanaleve, për mirëmbajtjen e kanaleve, për mbrojtjen e qytetarëve, por ato kanë përfunduar të gjitha në xhepat e lubive të qeverisë, e banditëve të qeverisë.